Rikthehemi në studio po diskutojmë për turizmin, nëse në 2030 do duhet që të presim 20 apo 30 milion vizitorë tuaj, na duhet që të përshtatemi dhe na duhet që të ndryshojmë pse jo edhe ta përmirësojmë atë ofertën tonë turistike. Dhe tek përshtatja, një nga gjërat fizike që duhet bërë në radh parë, vetëm për të pritur këto lloj shifrash, na duhen edhe shtretër më shumë. Dhe kjo draft strategji që ne po diskutojmë me zotin Mirdaim Axhami, pedagog për ekonominë edhe marketingun në Fakultetin e Ekonomisë, sigurisht që përfshin edhe disa incentiva nga kreditet buta për bizneset e vogla dhe të mesme në Shqipëri, tek pse jo lehtësi të mëdha si ulja e tatimit fitimit, ulja e normës së TVSH-s për brendet e mëdha të cilat mund të vinë dhe të bëjnë resorte dhe komplekse të veçanta në Shqipëri. Por teksa flasim për investime që kanë ardhur vitet e fundit në brendet ndërkombëtare, duke qenë edhe investuar edhe qindra miliona euro në turizëm. Lehtësitë fiskale, a janë një motivim ekstra për brendet e mëdha që të vinë? Ajo çfarë si thosh detyrë kryesore i ngelet Agjencisë Shqiptare të Zhvillimit të Investimeve të Huaja, e cila si thosh ka barrën apo detyrën kryesore për nxitjen e këtyre investimeve të huaja në vend. Ajo çfarë ne shohim në fakt dhe është për tu që duket optimiste situata, është interesi i zinxhirëve më të mëdhenj hotelier, të cilat kanë vendosur që të investojnë në Shqipëri me mënyra të ndryshme në hyrje në tregun shqiptar, qoftë me investime të tyre direkte, qoftë nëpërmjet sistemeve të kontratave të menaxhimit, qoftë nëpërmjet franchizës, pra mënyrën që ato kanë zgjedhur. E tashmë kemi prezent edhe nga emrat më të mëdhenj të cilët synojnë tregun, kanë synuar tregun shqiptar, të cilat janë në zhvillim të investimeve të tyre. Sepse unë i besoj instiktit të biznesit dhe në rastin në qoftë se do të shikosh se ku është rrjedha, ku është tendenca, ku duhet që të investosh apo ku duhet që të heqësh dorë, është pikërisht interesi i sipërmarrësve për të investuar në një fushë të caktuar. Në rastin që ne kemi një interes kaq të madh për të investuar në këtë fushë, kjo tregon që sepse ata i paraprin investimit që ato realizojnë me një seri studimesh paraprake për të parë nëse ky investim do të jetë fitimprurës apo jo. Megjithatë, përpara se të vazhdojmë edhe analizën e ndjesë që ndërpres në vijën logjike, përse nuk ju përgjigjen për shembull brendet ndërkombëtare thirrjes që qeveria shqiptare bëri vite më parë, mos gabojnë 2017-ën, kur tha të paguani asnjë tatim fitimi për 10 vite nëse vini si markë ndërkombëtare. Dhe ajo çfarë pamë ishte vetëm bizneset shqiptare që morën një partner, i vendosën apo i dhanë thjesht ato drejtat e franchise-it edhe kaq. Kam përshtypjen që nuk është e njëjta situatë. Tani është i përvuar. Jemi shumë vite, jemi disa vite më vonë. Duhet përmendim që nga 2017-a ne kishim edhe disa probleme që ishte tërmeti, pandemia dhe pas kësaj tashmë edhe për shkak të elementeve që përmendëm pak më parë, ne arritëm që të tërheqim vëmendjen e turistëve të huaj dhe ata do të vinë, pra këto biznese do të këto investitorë që ju përmendët e kanë një interes në rritje kur shohin që aty ka turist të cilat e vizitojnë një vend të caktuar. Pra që do të thotë tashmë është një realitet ndryshe krahasuar me periudhën që ju përmendni. Gjithashtu është për të përmendur dhe aeroporti ndërkombëtar i Tiranës, që kur u bë inaugurimi i ardhjes prezent të Ryanairit, ajo ishte një shembull për të thënë që po, Shqipëria pret një boom turistik numër vizitorësh të huaj, sepse vet linja ajrore nuk do hynte në këtë treg në qoftë se nuk do të shikonte që të kishim një potencial në rritje të numrave të turizmit. Por, është krejt e natyrshme pyetja, sepse ne deri tani kemi vuajtur për numra. Kemi thënë që të shtojmë numrat pra, dhe ne krenoheshim dhe rriteshim për veten tonë, por tani dhe ne krenoheshim me numrat. Tani në momentin që kap numrat, ti sinon cilësinë. Kur them cilësinë, kam parasysh cilësinë e turistit, shpenzimet që bën turisti në këtë vend. Dhe një dhe argument... ti përpiqesh që si tush të demotivosh nga një ran, të demarketosh turistët të cilët harxojnë pak, që ndrojnë pak në vend, për të shkuar tek ai profil turistësh që të sjell më shumë të ardhurë dhe të mundson
që ta ruash, pra që të kesh një qasje miqësore me mjedisin, që të kesh një qasje e cila është e qëndrushme, përmëndet dhe tek strategia që ne synojmë që të kemi këto numra, por duke marrë në konsiderat edhe përgjegjësinë sociale, edhe qëndrushmërinë. Po një argument është që ky lloj turisti vjen në momentin që ti edhe i ofron resortet, investimet e mëdha, brendet e mëdha, pse jo, që tani po i shohim gjithmonë më shumë prezente në Shqipëri. Dhe natyrshëm që po shohim interes të madh, kemi investime në Durrës, projekte në Zvërnec, në Sazan dhe në shumë vende të tjera të Shqipërisë, ndërkohë që tani më i lihet detyra siç e përmendë AIDA-s dhe korporatës shqiptare të investimeve të tërheqin më shumë. Ato si do duhet që ta marketojnë tani në Shqipërinë, vetëm me forcën e shifrave apo do të ketë një strategji? Ky është problemi, si thosh, mënyra se si ne duam që ta marketojmë veten tonë tek turistët e huaj. Pra, kur ne përmendim Shqipëria, çfarë duhet ju vi në mendje turistëve? Si duam që të pozicionohemi ne në mendjen e turistëve? Po të shikosh edhe tek strategjia, se kush është vizioni për turizmin në Shqipëri, po e citoj ashtu siç është i shkruar, Shqipëria është destinacioni i ri më emocionues në Evropë, që ofron vlerën më të mirë të besuar në aspektet e cilësisë, gjithë përfshirjes dhe qëndrushmërisë. Që këtu ka ca terma të cilët janë shumë të përgjithshëm. Sepse kur ke thënë në njërën anë që ofron vlerën më të mirë, çfarë kupton me vlerën më të mirë? Pra, kur është kjo vlera më e mirë? Që kur thua që unë do ta kem në aspektet e cilësisë, cilësisë së kujt? Sepse vetë cilësia është e pastaj e përkthyer në pafund elementë të tjerë, të kujt, të infrastrukturës, të strukturave hoteliere, të plazheve, të kujt cilësi po thua? Që kur thua gjithë përfshirje, që thua që kam parasysh edhe turistin elitar, po kam parasysh edhe ata të cilët hargjojnë pak. Këtu ndoshta është momenti që ti të vendosësh se si do të pozicionohesh në mendjen e turistit. Tani, këtu duhet gjetur, si thua, pika e diferencimit, kush është arsyeja që pse një vizitor duhet të zgjedhë Shqipërinë. A duhet që ta zgjidhë Shqipërinë për shkak të çmimit të ulët? Ne e pam që ne nuk mund të konkurojmë me shtete të tjera të cilat kanë kapacitete të jashtëzakonshme që kur bëhet fjalë për çmim të ulët, ti nuk e konkuron dot. Sa ata mund të vinë turistët që harxojnë shumë pak dhe mund të kthehet në bumerang. Dalin edhe të zgjënjur, shumë gazeta në Rumani, Bullgari thonin rreth nuk qen ka kaq e lirë sa ç'prisnin në Shqipëri. Pra, si thuaç në momentin që ti thua që do kem çmim në të ulët, kush do të jetë ajo pika e diferencimit që ti do ofrosh për turistët në mënyrë që ata të kthehen dhe të rikthehen prap, duke marrë në konsideratë edhe këtë të qëndrushmërisë. Po të shikosh tek elementët që kanë përmendur, të cilët janë shumë të përgjithshëm, sepse këtu lihen, si thua, vetëm detyra. Po, lihen detyra. Se çfarë duhet të bëj? Pra ne duhet të bëjmë një studim tregu, thuhet, se çfarë, se si na perceptojnë aktualisht të huajt kur vinë në tregun shqiptar. Një element që përmendet edhe tek strategjia është pikërisht mungesa e statistikave në turizëm. Neve, edhe për, nga pikpamja akademike në fakultet e kërkimit, pavarësisht se ne kemi punime të cilat bëjnë studentët, qoftë doktoraturës, qoftë masterit, edhe për shkëtësa i përket turizmit, ne kemi mungesë të theksuar të informacioneve, të cilat po t'i kishim të informacione, do në ajepni një bazë më të plot për të marrë vendime se qëfar, ku duhet të pozicionohemi ne, qëfar duhet të zgjedhim ne. Pra, sepse ne themi që është një gjë shumë pozitive që po na vijnë hotelet zinxhirët e huaj ndërkombëtar, po a do turisti këto zinxhirët e huaj ndërkombëtar apo do atë uniken, atë gjën që nuk e ka parë në çdo shtet ku shkon për të diferencuar? Do krijosh një ofertë të një llojit me shtetet e tjera apo do kesh një ofertë të ndryshme, një arsye ndryshe pse vizitorët do të vinë në një vend të caktuar? Pa e bërë këtë studim paraprakisht për të parë se si e pozicionuar në mendjen e turistëve, çfarë ata mendojnë dhe çfarë vlerësojnë ata, kriteret që ata vlerësojnë kur zgjedhin një destinacion të caktuar, normalisht që kjo e bën shumë të vështirë. Ne kemi akoma
si tush këtu përmendet, një element shumë i rëndësishëm që është përmirësimi i statistikave në turizëm, që ka plot vite që ne e dëgjojmë, përmendet edhe klasifikimi i strukturave akomoduese, përmendet edhe përmirësimi i formalizimit të strukturave akomoduese që sot hotelet e organizuara e kanë problem shumë të madh konkurrencën për shkak të informalitetit të Airbnb-s në Shqipëri. Të gjitha këto, si thosh, pra elementi i parë edhe në këtë strategji në fakt thuhet që ne duhet që të përmirësojmë inteligjencën e tregut, që do të thotë përpara se të ndërmarrësh këtë strategji të brendimit, të përcaktimit të elementëve që do të identifikojnë, që do të diferencojnë se kush janë shoqërimet që do t'i vinë në mendje turistit kur ne t'i përmendim Shqipërinë, normalisht që këto duhet të vinë pas një studimi që është bërë për të mos u bazuar as në spontanitet, për të mos u bazuar as në atë se çfarë ne mendojmë, çfarë ne besojmë. Se po lëndrojmë edhe në këto ujrat që përfshihet ai ribrendimit të markës së Shqipërisë në tregun ndërkombëtar të turizmit të ofertës tonë. Përpara se shkojmë që çfarë elementesh duhet të ketë kjo, sigurisht që duhet të dimë edhe këto strategjitë. Po sot kush është koncepti i brendit shqiptar, sepse nuk e dim. Si të paktën nga ana institucioneve shtetërore, kur shkon Agjencia Kombëtare e Turizmit në një panajir apo publikon një reklam diku. Kush është, me thënë të drejtën, nuk ka patur një konsistencë në promovimin e Shqipërisë, sepse kur zgjidhet një strategji brendimi, ajo është një strategji afatgjatë e cila nuk ndryshon fokus, pra ajo pasurohet. Ne i themi rigjallërohet. Ne nuk kemi edhe një moto. Ripërforcohet dhe këtu ka ndodhur që çdo vit është bërë nga një tender për të hartuar strategjinë e brendimit nga Agjencia Kombëtare e Turizmit. Për shembull ishte surprizë në herën e fundit tek panajiri më i madh i Berlinit të turizmit që u bë, që ngjyrat e Shqipërisë nuk ishin më e kuqja dhe e zeza që ishim mësuar që ta shikonim gjithkohës, por ishte Albania All Senses, të cilat ishin ngjyrat blu dhe praktikisht përpërmbledhur llojet e turizmit që ne kemi. Po, por që të ketë, duhet që të ketë një qëndrueshmëri, duhet të ketë një konsistencë në mënyrë që ti e zgjedh këtë linjë dhe pastaj këtë linjë ti dakord, do ta përmirësosh, do ta, sepse për shkak të ndryshimeve, qoftë preferencave të turistëve, qoftë konkurrentëve, kur them të konkurrentëve kam parasysh të shteteve të tjera, ofertave të tyre, ti do të detyrohesh që të përshtasësh veten tënde, por ama nuk është mbajtur një linjë, po them, që të ketë, që të dihet. Ne kemi për pasur edhe fushata e Marko from Tropoja, në sensin hajdeni në Shqipëri se nuk kemi hajdutët e vrasës. Tani, që kjo gjëja, si thush, tashmë në këtë strategji të paktën që përmendet, duket që synon që të ketë një harmonizim. Le të shpresojmë që kjo rebranding që synohet që t'i bëhet, normalisht një ndër elementet kryesorë që ti merë bën, si thuash, një inventar të të gjithë elementëve kryesorë që e lidhin me markën Shqipëri. Megjithatë, duke qenë se tentojmë që t'i japim një markë, edhe me këtë që kemi All Senses, praktikisht ti mund të gjesh gjithçka, nga bregdeti tek natyra, tek malet, brenda një kohe të shkurtër. Kjo është ajo që ne dëgjojmë tani më prej vitesh, edhe pse tani vjen edhe në formën e një slogani. Në vetvete, në produktin turistik, na mungon kjo e All Senses, se turizmi blu, për shembull, kemi vite që dëgjojmë i pashvilluar. Është shumë e gjerë, përfshin shumë element. Ajo çfarë ne synojmë, si thosh, ose bizneset kur diferencojnë veten e tyre, që është e njëjta logjik për të diferencuar edhe vendet ofertën e tyre turistike, ata synojnë që të bazohen në 1, 2, 3 element kryesor që e diferencojnë për të patur një diferencë të dukshme. Që do të thotë, ti o zgjedh për të diferencuar në kosto, në çmime të ulta, o zgjedh për të diferencuar në një fokus të caktuar, pra që do synosh një target group për shkak të edhe të numrit të vogël të strukturave akomoduese dhe synon një profil të turistit. Pra, nuk mund të ofrosh gjithçka
për të gjithë. Por, kjo në një farë mënyre, thash që shpjegon edhe momentin që ti je jetur për numra. Pra, në momentin, sepse ne deri tani jemi shumë të kënaqur kur përmendim shifra, kur themi numra. Tashmë, kur hynë brënda numrave, aty pastaj e kupton që prit pak më interesojnë numra, apo unë duhet që të shikoj brënda këtyre numrave kush është ai target, kush është ai grup i turistëve që unë do të synoj që të më sjellin vlerën më të lartë, pra që kanë ndikim më të madh në të ardhurat e vendit. Ndërkohë, kërkohet që të ngrihet për shembull një nga ato masat konkrete edhe një platformë tregtare përbashkët, ku duke marrë modelin e disa vendeve që nuk besoj se kanë qenë shumë suksesshme pra paktën në terma global, se ti përfundon tek ato motorët kryesor të kërkimit, megjithatë kërkohet që të vendoset bileta, turet, guida, çdo lloj aktivitete të jetë një platformë. Por në vetvete ajo çfarë ku dua të dalë është fakti që edhe biznesit i kërkohet një lloj bashkëpunimi. E kemi parë që mungon gjatë kësaj periudhe. Ka një gjë, ka patur disa nisma edhe nga organizatat të tjera në Shqipëri, të cilat kanë zgjedhur disa qarqe, dhe për këto qarqe kanë filluar që të bëjnë një inventar të tillë, të hoteleve, të agjensive të udhëtimeve, të destinacioneve. Unë i besoj prirjes së sipërmarrësve, që do thotë në momentin që ju e përmendët me të drejtë që janë këto platformat ndërkombëtare, nuk besoj që mund të krijosh, pra do ishte shumë e vështirë, shumë kohë, shumë energji, shumë përpjekje për të zhvilluar diçka që tashmë është gati. Që do të thotë, më shumë do ishte fakti që këto aktorët kryesor, sepse tek e fundit rolin kryesor do e kanë bizneset, që janë hotelet, që janë agjencitë e udhëtimeve, që janë të cilat këta do të ndjejnë turistin, pra se tush ata janë vendimarrësit kryesor. Si për shembull ajo ishte lajm përpara disa kohësh, tentohet krijoj një aplikacion për shtigjet malore të Shqipërisë, ndërkohë që çdo i apasionuar e ka atë aplikacionin ndërkombëtar. Pra thjesht mund të shfrytëzonim edhe të investonim në një gjë që do jap më shumë rezultate sa thjesht për hir të pasurit diçka. Ideja është e tillë që këta biznese, sepse edhe shteti luan rolin e vet kontrollues dhe rregullator. Si tush, dhe unë besoj fort që ndikimi, analiza, ekspertiza që vjen nga, pra edhe konsultimi i kësaj strategjie, kur vjen nga konsultimet me biznesin, kur vjen nga konsultimet me akademin, normalisht që se cili prej tyre jep kontributin e vetë që kjo mos të ngelet një strategji në letër, por tjetë një strategji që vërtet të kthehet në përfitim të gjithë shoqërisë në tërësi, por kur shkojmë në nivel mikro, se kemi dy nivele, makro dhe mikro, në nivel mikro ne kemi parasysh turistin dhe biznesin. Kur shkojmë në nivel makro, kemi parasysh shoqërinë në tërësi. Që do thotë, dhe këta biznese, tashmë, kur duhet të shkojnë në nivel më tej, që do thotë të marrin në konsiderat, jo vetëm fitimet e veta duke patur turistët, por duhet të marrin në konsiderat edhe që ndrushmërinë, që të kemi mundësin që të trashgojmë, që të sigurojmë vazhdimësin për brezat e ardhshëm. Një element tjetër që është i përmendur që nuk do doja ta lija pa përmendur, është edhe ngritja e kapaciteteve, apo krijimi i të arsim nxjerrja në tregun e punës të diplomuarve për marketing, për turizëm në Shqipëri. Ngelet një ndër sfidat kryesore të paturit e të diplomuarve në turizëm të cilët punojnë në të sektor, shumica e këtyre që punojnë nuk kanë një diplomë në turizëm, tashmë kjo kanë rritur vëmendjen në mënyrë që këta të drejtohen universiteteve. Unë jam përgjegjës i departamentit marketing turizëm, të cilët gjejnë këtë moment për të nemi në momentin që studentët aplikojnë për të zgjedhur master, unë do t'i inkurajoja të gjithë ata të cilët kanë një diplomë bachelori, punojnë aktualisht në turizëm, por nuk janë të edukuar në turizëm, të drejtohen për të regjistruar në master menaxhim turizëm, master i shkencave në menaxhim turizëm tek Fakulteti i Ekonomisë së Universitetit të Tiranës, pasi ky treg premton shumë, sepse ne kemi shumë të huaj, të cilët mbajnë pozicione shumë të larta. Ardhja e këtyre zinxhirëve, bashkëpunimi me agjencitë të huaja ndërkombëtare të tur operatorëve e bën të domosdoshme që të kemi
të arsimuar, të edukuar pikërisht në këtë fushë. Dhe kjo përmendet tek strategjia. Për shembull, që vetëm për studentët nga 2300 që shkojnë në 3800 të regjistruar të rinj në vit, në arsimin profesional nga 2900 në 4700 gati dhe numri i punësuarve në total 30 ndjeshëm. Të gjithë këta faktorë, si thua, sepse kjo është strategji e cila është bërë në nivel makro, po nëse nuk do të jenë bizneset ato të cilët do të rrisin përfitimet për të punësuarit në këtë sektor, nëse vetë individët nuk e shikojnë si një treg i cili të sjellë një paketë përfitimesh që të drejtoj në këtë industri, normalisht që kjo do ngelet vetëm shifër. Pra, është e gjithë mjedisi që në fakt ne presim ose shikojmë që duhet se cili të bëjë më shumë, ne duke përshtatur kurrikulat, duke bashkëpunuar me universitetet të huaja, duke bashkëpunuar me bizneset, në mënyrë që të rritet kapacitetet, të ngrejmë kapacitete për të administruar, për të menaxhuar, sepse nuk po flasim për shkollat profesionale, në nivel menaxherial të gjithë aktorët në industrinë e turizmit. Një pyetje e fundit si një pedagog por edhe ekspert i marketingut, teksa po i drejtohemi një strukture serioze me një strategji serioze marketingu. Kemi parë shtete të ndryshme reklamojnë vizitë në Azerbajxhan për shembull në fanela futbolli. Ne si Shqipëri kemi provuar edhe reklama në kronika të BBC-s, kemi provuar artikuj ndërkombëtar, këto panajire që shpenzojmë ndonjëherë miliona, por që duhet sepse aty për shembull në Berlin siç e përmendëm mblidhet gjithë industria. Ka edhe kjo forma e TikTok-ut, YouTubers-ave, influencer-ave, kë duhet zgjedhim? Sot vëmendjen kryesore e ka marr marketingu digital, që kemi parasysh marketingun në rrjetet sociale, influencers marketing, YouTubers, bloggers, dhe ne kemi luajtur mirë këtë gjë në vitin 2023 dhe këto ishin dhe ato elementët që na mundësuan shifra edhe në 2024. Mirëdhemi Axhamit, faleminderit që ishe me mua. Kënaqësi. Faleminderit ju dashur miq Top Channel, ne ishim në Top Talk, diskutuam sot pikërisht për këtë strategji turizmit, është një temë shumë e gjerë në fakt me shumë masa, të cilat do të duhet që t'i prekim edhe në emisionin e vijim. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju lutem të shoqërinë në programeve të tjera Top Channel. Mirupafshim.